Erdhën! Qytetar Erdhën! Erdhën! Në rrugaç. Ju lutem e janë në teatr. Urgjentisht në teatr. Për kë punoni, more? Për cili shtet punoni, more? Për cili shtet punoni? Vëhet mërshme. Erdhën! Të poshtër! Për cili shtet punoni, more? Amanet mërshme. Për cilin shtet punoni, mora aman, për cilin shtet punoni?